hyja sa i tani. Ishin në bulevard. Ishin me duar në xhepa në bulevard të shtuar. Elisa, kjo protest, janë trasë për shkema. Po, nuk ka qenë paqësorë nga ana e opozitës, çfarë ka qenë proporcionale nga ana e qeverisë, e palejueshme, nuk e di. Ka një rëndësi të posaçme. Kriminale, kriminale brenda 4 vjetësh në bulevard. Para klasës politike sot, të majtë edhe të djathtë, të tregojnë nëse dinë të kuptojnë dhe të bëjnë atë që bën politika, domethënë si Lorenz, ne këtë e quajmë folës si papa. Një të drejtohet do të flasë edhe latinisht tani. Për të thuajse bashkë jemi për latinishtën në shkollë. Art i të pamundrës. Dhe arti i pamundrës në këtë rast duhet të prodhoj kompromisin. Një shprehje latine atëre meqense ma kujtohet. Thonë, edhe armikun më të egër mos e rrethoj kur nga katër anët. Leri një shtek të shpëtoj. Nesër ai do ta bëj për ty. Kjo është e vërtetë, po. Nesër ai do ta bëj për ty. Në Shqipëri, të qendrit në pushtet. Mos e mbështet tjetrin te muri, thotë se dyduar për një kokë. Dyduar për një kokë. Ka dhe një kjo shprehje latine përkthehet në një shipe tiranëse shumë interesante. Ta thuaj një. Mos e mbyll një macë në një dhomë të mbyllur që ti mbyllësh dhe derën. Fillimisht do shikoj nga do dal. Dhe në fund të hidhet në fytyr. Dhe natyrisht, ti mund të ambysësh macën. Po në këtë rast nuk është ajo që ka humbur. Po nuk e... Zoti Ferzio, nuk e që bën ati që spotet publicitare, ne do shkojmë pjesën e dytë, unë falenderoj të ftuar, dy që na keni ndjekur, të gjithë komentet, se çfarë...